Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Dhe ja ku jemi në tingujt e Art of Dying të George Morrison, un kam në dorë për herë të fundit për sonte librin e mjekut që është njëkohësisht dhe shkrimtar Arben Dedja, me Tregime, Tregimtari madh titullohet, një libër jashtëzakonshëm, do thosha unë, shumë i këndshëm për të lexuar, çmimi 800 lekë. Është i preferuari. Unë kam zbuluar falte dhe të jam mirënjohëse për këtë. Botim që... i pika pas i përfaqe dhe unë jam mirënjohës pikave pas i përfaqe. Pikave. Që është pia botosa. Le ti vëm pikat pra. Po, po lexoj dy tregime. Dy. Po. Në fakultetin e mjekësisë. Oh, sa bukur. Ata ishin band zoti hetues. 5 ose 6 student. Nuk më kujtohet kthjellët, se pastaj njëri u vra, më duket fillim viti i tretë. E di mirë nga që shokët, më vjen them bashkëluftëtarët, erdhën dhe e morën nga tryeza e morgut, pasi i derdhën mjekut ligjor në kokë vedrën me formalin. Hap klap, për të cilën pastaj ai u ndjej ndotur dhe i poshtruar tërë jetën mbyll klap. Kufomën ja dërguan familjarëve me kamionin që sillte oksigjenin nga Elbasani. Rrëmbyen dhe ishte njëri prej tyre që ngiste. Bombolat e kamionit i mbollën rrugës. Majmon që u tha që mbi kufom kishin hedhur kapic gjithë plaçkat e vjedhura nga indieri gjatë aktivitetit të tij studentor. Përfshi dhe flamurin kuqezi shkullur nga ndërtesa e dekanatit. Bile fillimisht unë, i kredhur në shkencën time, kujtova se kishte qenë ai i vetmi keqbërës ndër studentët dhe pata fshir fare nga kujtesa ngjarjen, siç fshim një makth. Gjer mudesh të ripërtyp gjithçka ditën e provimit. I pari syresh, në duke te e disjelshëm, në qasin kur të roqi fletën e tezës, vurin biletrën e bardh, që do të mbetej për gjithmonë e tillë, revolen me mulli, ashtu natyrshëm, si të ishte si o laps. Po të regojmë zemërgjër me ju, profesor, tha. Kërkoj vetëm notën 9. Nuk e njëja. Afërmendsh që kishte munguar në gjitha leksionet dhe praktikat e lëndës, por tashmë kjo puna mungesave hynte në të drejtat e studentëve. Pata intuitën t'i bëj me njëherë si pyetje të vetme, ja theksova të vetme, më të letën, atë që e ruaja kur desha të kaloj dikë, formulën e dhëmbëve të një njeriu. Kërkoja kështu, zoti hetues, t'jap legitimitet provimit. Gabova, sa po dëgjoj fjallën formulë? Një rrudh e thellë ju gdhen në balë. Nuk qen kemi kuptuar, tha. Fakti që arrinte të përdorte mënyrën habitore të foljes më dha shpresë. Çleshko tregova. Duke parë skenën të ngadalsuar me sy të tanishëm, them që Zoti, vetë Zoti i Madh. Dhe këtë e thot një shkencëtar që nuk ka besuar kurrë në Zot, por që ndroi mendje qysh për asaj dite, duke shkuar biles të pagëzuar mirëfilli, më shpëtoi nga vdekja. Kjo është një skenë, një pro, jo skenë, por një përsiadje, një profesori që rrefen para para prokurorit një gjarjet me studentët. Unë besoj që janë studentët 97-s. Por kam tregimin tjetër me titull Qëllo o Lilo, se na kaloi Palestina. Ah. Pasti dera u përplas. Nga pasqyra korridorit pa të shoqen kruz pullmimin der. Gruaja u hodh përpjet nga zhurma dhe filloi të ngrihet. I biri doli përpara. E shihte të atin në sy me një vështrim të etur. E la veten të zhyte në koltukun pranë hyres dhe hoqi nga qafa gjerdanin me fishek. Ishte një gjerdan i veçantë, metalik, dhuratë e një miku, nga një depo me municion të një cilësie të lartë. Djali hodhi një vështrim të shpejt gjerdanit, sikur përpiqet numëronte fishekët e mbetur. Pastaj ul në gjunjë dhe filloi të heqte atit çizmet e përbaltura, duke e tërhequr fort. Vdiqa, tha ai dhe kërkoi me sy shapkat. Djali vrapoi t'ia sjellë. Ndërkohë gruaja, duke lëvizur me vështirësi me barkun e madh, ishte afruar furnelës. E ndezi dhe hapi kapakun e kusisë, si e habitur për ç'kish brenda. Ai kërkoi me një vështrim shikimin e birit. Djali ja nguli syt dhe mohoi me kokë. As sot s'pas kemi dalë lajme, mendoj. S'pas kemi dalë te lajmet, mendoj. Ndezi televizorin dhe filloi të hajë. E linte të pikonte lëngun e fasuleve nga luga, teksa ndërronte me nxitim stacionet. Kur ato mbaruan, e filloi xhiron nga e para. Më nxjerr një kupër aki, i tha shoqes.
Ajo jam bushi duke bërë kujdes mos derdhej. Mamaja nuk vjen dot, tha. Thonë se kanë minuar urën e mifolit. E di, i tha ai. E la televizorin te kanali i Euronews. Kur të fillojnë dhëmbjet, dërgo ëngjëllin të trokas të Zerina dhe preku të birin të supi. I biri u kthye dhe pa në sy. Qumësht për nesër nuk kemi, tha. Qumësht për nesër nuk kemi, tha nga dale shoqja. Ta sjellun në dark. Kaloj nga shtëpia e dyqanxhiut, i tha. Po është të tërëthimi? A i ndezi cigaren, jashtë nga përëndimi që edhe kishë filluar të kuqëllon dhe prej djeli që e afroj. Kishë dy palatet e larta ngjitur me palatin e tyre, që linin të kundronte, vetëm një cep të largët deti, me bregun që i rozojnë në gji. Gjithë shkanjante si një piktur e grisur. Me këtë shtetërëthimin, me hëngre veshët, i thatë shoqes. Ne jemi shtetërëthimi. Kur dera trokiti, preku të birin dhe supi dhe i tregoj derën me gisht, djali vrapoj të hapë. Po ti, si e lë kalashin jashtë pragut? U dëgjua zëri burrit që hyri. Ishte i gjatë me njërin sy të prishur, që rrinte gjysmë i mbyllur. Kishte në kokë një kapele të gjelbër, së cilës ja kishte ulur veshët dhe i kishte lidhur pas qafe. E po kam fëmijë, thaj, duke treguar me mjekër të birin. Kush vdiq për kallashin tim, Maraman? I gjithë pallati ishte armatosur. Burri burri syll, syll është kemi atë gjysmë e syrit. Burri syll hodhi të vetin kraqaf dhe u vun me këmbë të hapura para televizorit. Mos shiko, tha. Mos shiko, se nuk japin gjë, tha. Na gënjeu qeni. Hajde tani vishu, të zbresin të bregu i frëngu se na presin. A janë të Euronews-a që është i thonë nuk e di, por kësa radhe në gjajnë si për vërteti. I veshur jam, thaj. Kemi ca ditë që jemi bërë lajmi dytë, tha pastaj, duke tundur kokën me dëshpërim. Burri syr në nqeshi hidhur. Forestrada ishte gjithë baltë me xhamin e prapëm të thyer. Kur u afruan, panë që sa kaq djali që ulën ndenjsen prapa shoferit. Aja bërë jo me gishtin tregues të birë dhe u afrua portës, por djali u shty nga ana tjetër ulses. Dil, i thirri edhe burri syll. Nuk dëgjoni, tha burri syll, dhe nuk flet, shtoj. U mora nja 2 minuta për ta bindur djalin të dilte, pastaj burri syll e humbi durimin. Letri i fundi asë s'na prish punë, e lëm në makinë. Burri syll u ulte vendi i shoferit dhe ndezi motorin. Teksa manovronte për të dalë në rrugë, ai filloi të gërmoi xhepat e xhupit dhe i zbrazi mbi korskot. Fishekët ishin me qindra. Të fekët lidhur me gjalm, fishekët në xhepin mbajnë. Këndoi burri syll. Nuk e bëj dot me melodisë se a di melodinë saj. Këndoi burri syll, por tjetri nuk ja kishte ngen. Filloi të mbushte gjithë kujdes me fishek pjesën boshtë të gjerdanit. Herher, burri syll i hidhte një vështrim pyetës. Këtë gjerdan special e fus direkte në kalashun. S'kam nevoj për kërhra, tha i. Funksionon? E pyeti burri syll me një ton admirimi në zë. Po kalonin mbi një rrugë me tërë me rërë të hedhur. Sigurisht, ne shqipo të thekim për armë, o der bardh. Vetëm duhet të bërë kujdes që fishekët të treziten gjithë një loj, si me vizore dhe tjetra, nuk shti dot me tytën shumë lartë, se gjerdani du t'i ri kalashit vertikal. Nga pas djali preku të ati në supë. A, i tha i dhe tregoj me gisht armën. Se djali nuk flet. I ati i zgjati skajnë tjetër gjerdani dhe i hodhi në përër një grusht me fishek. Ëngjëlli i vë më shpejt se unë, tha. Teksa duke u spërdredhur krahun pras, i shpërpurisë flokët të birit. Të lumë të ëngjëll, tha burri syll. Djali i fusë kokulur fishekën gjerdan. Djathas shihnin ndërtesa një ose dy kaçe lënë pa përfunduar, që zgjatëshin gërmadha deri pranë pishave, ku rruga ndërpritej befas. Aty makina bërë një kthesë të madhe dhe zbriti të poshtë. Papritur, u fanit deti. E kthyer makinën me të pasme nga deti, si për të dashur të iknin prapë dhe zbritën. Burri syll mori nga bagazhi një çantë zezë. Kishte stampuar një stem me tërfilin e Adidasit. Po në të që shkruar Abibas, se doja që stampuar Anapula, si dhe që bë. Aja bëri të birit me shenjë që të mos luante që aty. Pasaj burrat u varën në rrëpirën e vogël që dhe çonte tek uji. Djali i përshëndeti me dorë. Ja, ja bëri burri syll dhe kur ngriti dorën të tregonte me gisht, këmbët i rrshkitën paksa mbi zall. Ishin tre që po i prisnin. Gruaja, duke që ishte e huaj. Djaloshi pranë saj duhet të ishte përkthyesi, kurse për tjetrin nuk dinin ç'të thonin. Se rrinte në një farë distance me pantallonat të mbledhura mbi gjunjë dhe kërcinë në ujë.
në sup mbante kamerën. Burri syll, qeshi. Fillojmë, ju drejtua djaloshi dhe papritur përgjigje hodhi përdhe çantën. I hapi zinxhirin dhe nxorri krerin me fishek. E vuri me kujdes te kallashi, pastaj hoqi armës siguresën. Dy krerë të tjerë i rrasin në xhepat e xhaketës. Duhet të qelloni në këtë drejtim, u tha djaloshi dhe bëri me shenjë me dy krahët nga duhet të shkonte koni i breshërimave. Gjysma fushpamjes aty ishte det, gjysma tjetër një gjuhë zbregu me përsipër një bunker si lyth. Gazetarja po e fotografonte. Burri syll pa mënyrë pyetëse. Përndryshe dilni në kundërdritë, e thot kameramani, ja bëri djaloshi, duke treguar me kokë nga burri që rrinte në ujë. Kameramani përshëndeti me dorë. Ai hodhi gjerdani me fishek pas qafe dhe la të cikë për dhe. Nga përpara gjerdani kalonte një gjoks dhe zbriste deri tek arma. Hoqi siguresën. Gati, tha dhe ndjeu gojën të tharë. U kthyen të dy si automat nga drejtimi ku duhet të shtinin. Gruaja ngriti krahun, shkëmbeu një shikim të shpejtë me kameramanin dhe uli krahun rrëmbimthi. Nuk e pan se ajo dhe djaloshi ndërkaq kishin zënë vend pas shpinës së tyre. Zjarr, përktheu djaloshi. Qelluan. Zallahia ishte e tmeshme. Mbanin të dy të njëjtin temp, ndoshta burri syll ish pak më përpara, por u desh të ndalej për të ndërruar krerën dhe atëherë ai pati rastin të bënte një solo madhështore që zgjati e zgjati. Ndonse do të desh të kish zgjatur akoma. Dhe i fali një gazëllim të papravuar kurrë më parë. E qeshi me gjysmën e gojës se u kujtuan çastin e fundit që kish harruar në buzë cigaren dhe ndjeu tymin të ngacmonte syrin, po s'kish gjë për të vënë shënjesër dhe ose fjalë e gjatë që nga kjo. Po s'kish gjë për të vënë shënjesër i duhej thjesht të shtinte me batare teksa e filmonin, e stërfilmonin për ta shfaqur pastaj në gjithë botën e kështu përkuli pakës gjunjët dhe ngriti tytën si ato filmat ku partizanët shtinin lart me hare për të festuar fitoren dhe ndërkaq shite kithët kameramanin që fiksonte me syrin keqan të kamerës teksa pas shpinë gazetare dhe djaloshi dishëm ollëisnin, por nuk kuptoi mirë e burri syll tek mbërthente kërën tjetër që i thirri. Qëlloj Lilo se na kaloi Palestina. Duhet të bëshim lajmi parë, domethënë. Më duhet ta ndërpres Tregimi ka dhe pak finalja është tronditse. Shumë e bukur është. Por me urdhër nga regjia koha mbaroi. Këtu japim fund edhe leximit të librit Tregimtari madh i Arben Dedjes. Botimi pika pasi përfaqe kushton vetëm 800 lek. Faleminderit Kolo, pak publicitet edhe rikthehemi përsëri.